Roza dhe Dimitër Anagnosti janë ulur në radhët e spektatorve për filmin Lulkuqe mbi mur të kineastit Nis një jetë e re. 27 vjet më vonë pas premierës së parë, arkivi i filmit këtë mesjavë e shfaq Lulkuqe të restauruar. Salla është e mbushur, publiku qan me peripecit që kalojnë djemtë jetimores, qeshin me batutat, emocionohen, sikur ta shikonin për herë të parë. Si? Kemi fshirë parohet në përmurë zë filmës. Ska gjë më të mirë që njeriu ka bërë një punë edhe mas kaq vitesh vazhdon të jetoj. Është magjia Anagnostit me filma që i rezistojnë kohës. Më tha një ditë, për çdo film unë kam ndjerë dhimbje këtu brenda, që e kam nxjerrë derisa ka vepru. Edhe ashtu ishte, këtu kur fillonte një film, çdo energji shpirtërore, mendore, e jepte për filmin. I ka të tre elementet themelore të, që duhet të ketë një regjisor. Punë me skenarin, vizionin regjisorial, kamerën gjitha dhe punë me aktorin. Këto të tre shtylla e bën një regjisor, një profesionist. Timo Floko, si mësues Luani, e ka skalitur personazhin e tij. Leti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlqet, kërcet fortuna, fryet vjosa, derdhet puna. Interpretimi i rëngjethës Janës Lumejve është një nga kulminacionet e filmit. Nriti jeta dhe kudo që mund trumpeta ngreuni, pjeruni, korini dhe shtypini. Evidentoj më shumë vlerë dhe mija si aktor, si profesionist. Kisha bërë dhe rolet tjera për para, jo të pas sukses shumë. Sigurisht të gjitha rolet nuk mund të bënë të shkëlqej aktori, por kjo ishte një rol shumë i rëndësishëm dhe i veçanë në karierën time, midis roleve të tjera. Të pranishëm janë disa nga interpretët që jetësuan djemtë jetimores, mes tyre edhe Krenar Arifi. Jam i njohës regjizorit për këtë punë, sepse është ai që më zgjodhi, veçantisht i fundit nga ata që u provuan për këtë rol. Edhe ai më pa diku dhe tha, "Ti ky do ta provojmë dhe më zgjodhi." Skenë fundit ka rënë nga muri. E kam bërë disa herë, një herë bitëm shpëtoj ai asistenti i Ladit, se isha duke dalë jashtë ati dyshekut, e duke shatë ty kokën në trotuar, por ai më shtyu edhe... Interesante shumë. Dajagu ishte i vërtet? Një shpull kam rënë i Ladit nga asistenti, sepse e provun me qep, qaja po nuk dite mi roli, edhe e fundit dhe po provojme dhe i e kështu, edhe më rajnë shpull, edhe aty falaj fishtu nga e lotat, edhe ajo ishte më duket kjo që edhe ka funksionu. Por filmi risjell për mes interpretimit edhe figurat e mdha të ekranit që mungojnë fizikisht, mes të Agim Qiriaqin dhe Kadri Roshin. A i ke atyre është rrimshme, ka nikur nga ky film, ka nikur të e gjithë, unë beta si moj ka një fundit, po të ka arti kinematografit, veçanisht që vitet kalojnë, koha ikën, ti mbetë shi ri, ikën nga kjo jetë, filmat mbetën, që që ato që vlejnë, vlerat që janë, sigurisht, ato janë të rëndësishme. Bashkim Aslani ka qenë pas kamerës së xhirimit për të asistuar operatorin e ndjerë Pëllum Kalfën. Sot ndjerë me tepër i lumtur, se filmi është epopej, këpëtani. Si ta themun, ajo është harmonizimi gjithë komponenteve. Është skenari, është regjia, është kamera, është ndriçimi, është muzika. Janë gjithë komponente që kre një, si ta themun, një dirigjim të jashtëzakonshëm. Lulkuqe të risjell kështu një dëshmi të filmave që u bën në kohë të vështira, në rrethana dhe ideologji imponuese. Salla ishte totalisht e këtej mbushur, do të thotë që është një film shumë i dashur. Fal programit Season of Classic Films, ne patëm mundësinë që të restauronim këtë perlë të kinematografisë dhe tani shpresoj që do ketë një të re filmi, sepse ne tashmë sapo kemi lidhur një marrëveshje me Arte TV në Francë, ku filmi do të shfaqet për 2024. Për pasardhësit e artistëve, mban gjallë familjarët e tyre, për brezin e ri, kujtesën.